Ishte një plak me një djalë të vogël. Ketu shku plaku djalin për dore. Radio Lyra. I zateti dy qika me knata në dorë i tha një në qik. Lëm qika një tasuj. Qika i tha, kur tyben t'ja puj. I tha plaku qikës dyt. Lëm qika ap me pakuj. Pobre plak, për sot du shti dhe kjo djalë. Ate plaku mas i piju uj e i dha dhe djalit ja kthej tasin qikës dyt e pe uran. E më qik e marsh një burt shtir që të manë në rëzapt e rumë ftyrën tone e njëre në shpis. Asajt porës që nuk i dha uj i tha. Ja arabi ti që nuk më dha uj e marsh një burt të urt që smunet me të majt në rëzapt edhe së të met ftyr e koritesh. Radio Lyra. Njone kish pos shumë dhanë. Kur i rrën të dhënt, i merte edhe qanë me vete. Një qanë ishte mësua të kafshën të tinës. Tek po kalante, andepori një kalimtar për i thot që banit. Apo të kollosin o që banë. Po mirë, i thot kjo. Derisa u falen këta me zvete, qani që ishte mësua të kafshën të tinës ju gjuhë në shpinë kalimtarit. Radio Lyra. Që banë vrapoj dhe e largohi qanin. Prej asoj dite që banë e hua që i këmburë një ugiqi, i janë gjiti qanin dhe qafë. Kër e shihni njerëzit qenin me këmbur në qaf, habitëshin dhe e pyesnin qëbonin. Qëke bo kështu, qyshin gjitë qenit këmbura? E kam bo me shenë se është i pabes, të kafshën tinës, e kështu kur turët e dhe gjë këmburën dhe e ndalë, u thështë e qëboni. Radio Lyra. Do të lugët të baronit duhet shkone një mitë spori. E kishin posur në shpi një moshkull pak të krisur. Radio Lyra. Ishte ti kur ati që dhajt të shkante me ta. Jo bohët, jo zbohët, po smunden të ndolin kur qysh dhe e marrin. Kur shkunte meqt, njeri i kalzon mikut se e kanë marrë një moshkull e është pak i krisur. Që edhe nëse flet ndo një send, hashamet të mos jazëm për kusur. Kur nisi muhabeti, një tjetër i këtyre të baronit flet diçka pa lidhje, e si a qëllon kërkon. Ja bën me isharet e miku. A është që kjo aj që më kaldzove? Jo, kjo u tranu që tash se deri së dhe më kregull i thot e mikut. Radio Lyra.